A qaj rahmetlia, a Artoni, njoni ashtë i joni, ama Dulla jo, Dulla nuk ka. S'ki çka ban, mo. Kej, kujt ke, pe mojna Dullën. Me krejt munësh m'u marrë. Veç me bobën tem, le t'jetë hera e parë edhe e fundit. S'ndodh ma veç baba jot, e Altin dorë pat. Ma e në men babës. Kjo ka me ju lidh ty edhe Dullën. Ha, se ajat kikirikun, për në veti kam. Po, në për Tahirit jete, a? Pse një, a? Po, qysh më e nuk e një bacin Tahir. Kur pas ka lind Dulla atëherë në atë kohë, Po. pas ka lind edhe Artoni, qatë dit. Edhe më doke se qatë jam përzi kush e kujna. Po kushton ajo punë. ADN duhet m'ja bo. Edhe masane në funi që e këtë një qëfar Adnoni, aty e këshirë kaj masane që ka banë. Ja, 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 me se hirun se pranoj. Ja, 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 ja. Po rrebe dullë se ti një grusu një the moj të le mos të tërsen. Hajtë se të një mo. Ti sja, për i nati do me më sprapa, çka puna? Kështu që e thënë ajo të, a? Marë dhe ta pezate ja grejme, çfarë, mos fat pa lidhe? U ka dalë një breset që të të met? Ky ka ardhë dhe e vetë, Tahiri. Po ju kam përzi shpijat, si të ditë. Bravo, besa, më mirë e ki. Ka me e vra këtë babën. Edhe e ta mbani vesh këtë katunë se për çka e kom vra. E, që ku e ki copën e gjamit, veç e pështyn edhe unë e marrë e qoj në laborator atje tani. Veç pështini bre kur gjo, bre hiq sa është e kur gjo. Ha djalë. Ha? Dhe babën. Oj, që është djalë? Që babën?